Aja ka qenë dita më e bukur, ë? Sa shumë veta që u bëm. Ah, shumë. Pa fund. E di çam kujtua tani? Çorapët. Aha, çorapët. A cila çorapët të kujtuan ti? Po ato që humbë, bro. Ashtu, ë? Edhe të thash, o harraq, të thash. Të thash që do shkojmë në një vend me borë, që është ftohtë dhe duhet i merrje. E çfarë bëre ti? I humba, bro. Hajde, hajde, i humba. O, zot. Shpirt. Çfarë të ndron më shumë ti? Gjithçka. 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 Sa mirë. U shpirti im. Një shumë mirë. E di. E di, o? Po unë? Po se mos ma thua dhe mua, e shumë e mirë. Po të e themi për ditë? Po mirë më shpirë, po mua më përqenë të ma thua është për ditë. Më përqenë dhe mua, kur më thua sa e mirë je, knaqën edhe unë. Po mirë më e themi, e shumë e mirë. E shumë e mirë, o? Një këtë e the se e ndjeve, apo? Po se e ndjeve. Ashtu, o? Po. E ndjeve. Të bëjmë gëzuar? Bëjmë. Hajde. Dhe që do më thua është qikë, për qa do bëjmë gëzuar, ne? Për 6 mujorin. 6 mujorin e kujt? Njohjes tonë. E kujt? Njohjes tonë. Gëzuar. Zuar. Punë dhe. Po. Nuk vënohen. Kush ishte? Puna, puna. Pra puna, më shpirt? Pra. Të shi ta mendosh që e kishim djenë dark, e shtim për mëgjes, e s'kishim qa bënim. Po të thash, edhe sa nuk dhejmë. Në më qa duhet bëjë, unë tash duhet bëjë nëjë krimon që të rishtu me mua ti. Po dhe bëjë. Po më mërë mali. Po dhe mua. Lësë. Kam një surpriz për ti. Ok. Mos të japë? Hapë. Këtë zuar gjesh mu jarin. U të regohet pak më modest. Ka gjë. Oh, sa e bukur. Thank you. Ej, vejt. Shpirë telefoni prapë. Po. Po pra nuk vënohem. Tani po vi. Duhet t'i gje. Tani? Nuk vënohem, ja, do vi për sëri. Okej. Okay. Gjithë dhe këtë ullem ba shumë mërë të mirë. Shqyqyrë. Mirë bafshë. Ate. Pasë më shri. A të kthesh pra? Besoj që po. Se kisha një surprizë për ty prandaj. Sa mirë. Po. Po dua. Po. Ilir. Zemër. Po. Haro me këtu. Po. Po. Si më ndonë? Dhe dani? Qërë? Do të thash për e prave arrota? Do t'i i kompresa. Për surprizën. Sigurisht, t'i li që t'dua. Iga. Ta që. Ja,
surpriz për ty. Se për të dyja. Blisi. Hapi. Qërë bëndu? Zgjova këtë mënyrën për të surprizuar. Kam shumë gjatë. Çfarë bën për ty?